Sot bëhen 22 vjet nga dita kur këto në fshatin mej të komunës e Gjakovës rrëth 400 shqiptar u vran dhe u shduken nga forcat serbe. Një pjesë tyre u gjetë ndër vite në përvareza masive në Serbi, ndërsa për pjesën tjetër ende nuk dihet asgjë. Në ndërim të viktimave të asojnë gjarje, Kosova është 27 pril shënon ditën e të pagjeturve. A dëtë thonë se ka hi ofenziva edhe i kanë qitë për shpijavë kanon ora. Kur kanë ardhë meje këto, i kanë hjek burrat për traktorit, dhe në traktor tonë e kanë qitë një djallë tri për migra traktorit. E kena pas i djallë kunatit 4 mujsh, atia kanë qitë tiken me prej. Fatë ka pështu. A vjehrës i kanë pëshuë në kry, me pandrak, pandrak kur karë në Shqipni, krejtë kry kryte ka pas gjak. Të mere E asaj dite nuk harohet kur, veç ata njerë se kanë përjetu e din të merën e asaj dite. Shqipe Golaj në këtë ditë humbi të të antartë të familjes në tërta dhe bashkëshortin, duke mbetur e vetme me dy djem të saj, njërin tre vjeq e tjetrin tre muajsh. Pak pare se të bëheshin 7 vjet nga kjo njarje, u gjetë trupi bashkëshortit të Shqipes. Ton, asë të një nuk i kemë vërros, ka 2, ka 3, vështë tona e këndalë një ka një dhe im të ashtë shumë e madhe, zoti mësë përvoftëkan, isha Allah gjakit tyne nuk shkelet shumë, se për ka pak votive. Po, isha Allah, zoti, esh përblen gjakin e tyne, isha Allah, vjeni ardhme më e mirë, se për qështon shtirë. Si pas të dhënave nga Fondi për të drejtën Humanitare në Kosovë, 1621 persona vazhdojnë të mbesin të pagjetur nga lufta e vitit 1999. Për fatë këj numër nuk ka pas një ranje nga vitet e kalume, edhe pse vitin dikun në vjeshtin e vitit kalume është gjetë një varez masive në teritorin e Sërbis, në vendin e quajtur Kizhevak, aty ende nuk janë e sumuar trupat, po pritet që tashtë në pranverë të, të fillojnë, fillon e dhe si pas disa, dhonave, para prake si duket atje do të kjerë dikun do të gjindën 15 dhe në 7.000 trupa. E kremi drizi, cili humbi vlane vetëm që e kishte në mej, përshkrua në pritjen për më shumë se 5 vjetë dhe risa ishte gjetur trupi i ti. Në në dush, pritje shumë rëmë, dhe shkur se ka përgu, dhe që fa pritje shte. Ploga më e modhja të pa gjeturve ashtë, se nuk janë dëvorro, se nuk dihet se ku janë. Ata familjarë se kanë personin e vetë pa gjeton, ata si në zagjumi, asë nuk dinë se ku janë, ditë e natë janë ma të angës, se dim në si familjarës 7 vjetë sa këna vujtë. Familjarët thonë se edhe sot e kësaj dite i mundon mungesa e drejtsis. A shfa dhe cia është kja, ku i si majnë këta lëftetarë tonë, i majnë i kanë gjua tje, kur sërbë lëvizin lëshën se ti kur ti hish kërkon familjar tonin mës me pas, kur kalon në përmeje, i shëta në këtu vareza, e njën shumë shum një mërzit, dilmaj si e ka familjarin e vetë, dhe di si së është gjyku kërkush për këtë rast. Bekim Blakaj nga Fondi për të drejten humanitare i tha zërit të Amerikës se dënimet për krimet e luftës në Kosovë janë të pakta. Ne jemi kretësisht paknaqën e sigurisht që janë paknaqën edhe familjet e viktimave sepse nuk ka asni progres në ndjekjen dhe gjukimet penale të atyre që kanë kry këto krime. Ka raste sporadike, mirë po numri i këtyre raste është shumë i vogër dhe 2-3 vitit e fundit janë konkret ndoshta 2-3 raste që kanë përfundu me një akë gjukim të pletë fuqishëm. Këtu duhet me përmend se sidomos për zhduket e trupave gjatë luftës nuk ka pas raste. Kosova doli nga lufta që mori fund me ndërhyrjen e NATO-s me mbi 10.000 të vrarë, mbi 5.000 të zhdukur. Një pjesë e madhe e trupave u gjetën në vareza masive në Serbi, ku ishin dërguar nga forcat serbe në përpjekje për të fshehur gjurmët e mizorive të tyre. Vareza më e madhe është zbuluar në vitin 2001 në Batajnic afër Beogradit, ku në terrenet e stërvitjeve të forcave të posaçme serbe u gjetën trupat e rreth 800 shqiptarëve të Kosovës për zërin e Amerikës, Edlira Blaca Mejë.